Politika në Kosovë në fakt u gjet krejt e papërgatitur me publikimin e akt akuzës ndaj presidentit Thaçi, kreu të PDK-s Veseli dhe të tjerëve. Të shikojmë se çfarë thot për këtë Haki Abazi, ish zëvendës kryeministër nga lëvizja vetëvendosje. Zoti Abazi, ndoqëm vizitën e kryeministrit Rama në Prishtinë, u duk sikur pati një ngërç me Albin Kurtin. Si shkoj? Ju bindi dikush? Ishit me dymendje për t'u takuar? Në fakt nuk do ta quaja ngërç, mirë po fakti që kryeministri Rama nuk tregoi as pak edhe kujdesin më të vogël për gjithë shqiptarët në Kosovë për 4 muaj të qeverisjes tonë në kohë pandemie, kur rrezikohet çdo shqiptar këtu, është paksa e çuditshme e paradoksale që Zoti Rama të bëjë një vizitë në kohën kur realisht nuk po dihej se çfarë po ndodh, por në të njëjtën kohë kujdesës sikur është i kujdesshëm vetëm kur bëhet fjalë për mini Schengenin, e nuk lejon që në një farë forme të bëhet debati i brendshëm Kosovë ashtu siç duhet për brenda aktorëve politik. Tani është e dukshme që ne kemi përveç se kujdesin edhe vullnetin e mirë me që kryeministri Kurti i ofroi kryeministrit Rama që të bëhej takimi qoftë edhe të komunikohet performance se si do luftohet pandemia edhe në Kosovë edhe në Shqipëri, dhe ai kishte refuzuar në një farë forme të fillonte bashkëbisedimin për këto çështje të rëndësishme me ne. Sigurisht që edhe ato ardhjet me lekun anti-plumb ose formën patronizuese të gjuhës së tij ndaj gjithë asaj që duket se është diskursi i zhvillimeve në Kosovë, nuk i bën nder një kryeministri shqiptar. Sigurisht që mori edhe një, si them, çmim të merituar me refuzimin e zotit Haradina që të takonte, sepse kishte bërë një hap të çuditshëm duke ngritur akuzë ndaj një ish kryeministri në Kosovë, dhe kjo në një periudhë shumë të shkurt kohore tregon që vërtet zoti Rama duhet ta rikonsideroj qasjen ndaj Kosovës, sepse ky është vend megjithatë i pavarur dhe Kosova flet nëpërmjet institucioneve të zgjedhura të saj, jo batonaxhi ose servile të tjerë që mund të interpretojnë situatën dhe zhvillimin në këtë vend për Ramën. Okej. Është një situatë në fakt goxha delikate në Kosovë. Kemi publikimin e akt akuzave ndaj presidentit Thaçi, kreut PDK-s Veseli dhe personave të tjerë për të cilët nuk janë dhënë emrat konkret. Juve ku qëndroni në këtë situatë? Tani, siç jeni edhe të njoftuar, lëvizja vetëvendosje ka votuar kundër formimit të gjykatës speciale, dhomave të specializuara, pikërisht për arsyeën se kjo gjykatë është ngritur për të ndjekur vetëm një grup pjesëtar të një grupi etnik, që është një presedent jashtëzakonisht i rrezikshëm në drejtësinë ndërkombëtare, por në drejtësinë në përgjithësi, pikë. Me që drejtësia nuk mund të jetë selektive, e as gjykimi nuk mund të jetë selektiv për një periudhë kohore të caktuar, ku e dim që veprimet gjenocidale i kanë shkaktuar shteti i Serbisë me grupet e tyre paramilitare dhe militare policore, dhe kjo ka qenë arsyeja që lëvizja vetëvendosje edhe sot vazhdon ta konsiderojë të gabuar idenë për të krijuar një gjykatë vetëm për shqiptarët. Por s'kemi çka i bëjmë faktit që vetë Thaçi kishte dredhur dorën e deputetëve të tij për ta kaluar në Parlamentin e Kosovës vendimin për formimin e dhomave të specializuara. Dhe tani, siç thot populli, ja paft hajrin, sepse ai kishte vendosur dhe ai e bëri. Sigurisht që shikuar nga retrospektiva, sikur ka planifikuar që ai nuk do të shkojë atje ose nuk do të ngritet asnjë lloj aktakuze ndaj tij, por do të shkojë diku tjetër. Si duket kësaj radhe llogaria nuk i ka dalë tamam. Edhe më vjen keq që sot në 20 vite pas lirisë Kosovës ne duhet ballafaqohemi me një proces çfarë si duket është e pa te kalueshme fakti që do të ketë konsekuenca edhe për Kosovën, me që ky bart pozitën e presidentit. Do të thotë është një vijë që duhet jetë shumë e kujdesshme, sepse nuk mund gjithashtu ta refuzojmë
ballafaqimin me drejtësinë ndërkombëtare. Në anën tjetër duhet lënë anash sepse lufta e ushtrisë lirimtare të Kosovës përveç se ka qenë e drejtë, ka qenë e domosdoshme për t'u liruar nga pushtuesi serb. Dhe asnjë individ e askush nuk mund ta vënë në pikpyetje luftën e drejtë të ushtrisë lirimtare të Kosovës. Dhe me këtë kujdes ne duhet parë edhe faktin që kushdo individ që mund të jetë i akuzuar, në këtë rast me një akuzë të pakonfirmuar për presidentin dhe kryetarin e Partisë Demokratike, të ballafaqohen si individ dhe jo si organizat apo institucion i shtetit Kosovës, qoftë edhe në periudhën kur ka vepruar ushtria lirimtare e Kosovës. Këtë në fakt e ka bërë edhe të qartë ish prokurori Clint Williamson, sepse nuk kemi të bëjmë me gjykimin ndaj ushtrisë lirimtare të Kosovës, po janë ngritur akt akuza ndaj individëve të cilët kanë qenë të apostrofuara nga raportet ndërkombëtare të cilat janë bërë në të kaluarën për veprimet e tyre. Tani, nëse janë apo nuk janë fajtor, ajo është çështje e drejtësisë dhe procesit të gjykatës. Megjithatë bëhet fjalë për leadershipin e UÇK-s. Ju besoni që UÇK-ja ka kryer krime? Absolutisht nuk besoj që ushtria lirimtare ka bërë krime ose mund t'i mveshët se ka bërë krime. Leadershipi i ushtrisë lirimtare të Kosovës në fakt ka pas shtabin e përgjithshëm, po bëjmë fjalë për dy individ të cilët kanë qenë në strukturat e ushtrisë lirimtare, por ushtria lirimtare e Kosovës ka pas komandantin Adem Jashari, ka pas komandantët e zonave dhe ushtarët e vet të cilët kanë punuar me ndershmëri, kanë luftuar me qëllimin e vetëm çlirimin e Kosovës nga okupatori serb. Çfarë mund të bëjnë individ të caktuar, besoj që secili mund edhe duhet përgjigjet për veten e tij. E kuptoj. Ndërkohë vetëvendosja është në opozit. Çfarë jeni duke bërë juve tani? Apo prisni që të filloni protesta, do të ketë protesta? Ndërkohë janë paralajmëruar protesta nga shoqatat e luftës kundër këtyre akt akuzave të bëra publike tashmë. Juve ku do t'jeni në strategjinë tuaj të reagimit, le themi? Tani, ajo çfarë ka ndodhur me rrëzimin e qeverisë Kurti është përmbysje edhe kushtetuese edhe demokratike e rendit demokratik në Kosovë. Sepse pikërisht si duket nga sikleti i madh që ka Thaçi ka tentuar që të krijojë një qeveri kukull e cila do të ndjek vetëm qasjen edhe agjendën e tij. Unë mendoj që tani e ka kuptuar edhe ai që kjo ka qenë gabim sepse institucionet e Kosovës të dobta nuk i ndihmojnë as vet atij e as kujt tjetër në vend për ta mbrojtur të drejtën e qytetarëve dhe institucioneve të saj. Do të thotë brenda 2 javë është dëshmuar që ajo që kemi thënë se nuk duhet ngutemi për ta rrëzuar një qeveri legjitime të dalur nga votimet e 6 tetorit, sikur ishte kthyer bumerang vetë Thaçit, sepse tani kemi një qeveri e cila realisht nuk e mbron as veten e vet, me që nuk ka as mbështetjen qytetare e as kapacitetin për të bartur peshën e rënd në për cilën po kalojnë. Kështu që strategjia jonë është e qartë, ne duam zgjedhje demokratike, ku qytetarët vendosin për vullnetin e tyre dhe askush tjetër, dhe të nxjerrim institucione kredibile që kanë kapacitetin dhe legitimitetin për të marrë me cilën do nga temat që janë përpara, qoftë dialogu me Serbinë, qoftë përballja me gjykatën speciale, apo pandeminë që, siç e keni parë, që nga momenti kur kemi dalë nga qeveria, kemi një mungesë të plotë të besimit të qytetarëve të kjo qeveri ilegale që është formuar dhe janë rritur numrat, kemi stërngarkim të kapaciteteve të shëndetësore dhe jemi duke ecur drejt një situate që vash Zotit mos mrrim atje, po që është ngjashme me Italinë, ku qeveria e shkëputur nga qytetarët rezulton në infeksion të shpejt të njerëzve me COVID-19 dhe rrjedhimisht kolaps të sistemit shëndetësor. Ne jemi, edhe ju kemi thënë edhe atëherë, që të mos bëhet rrëzimi i qeverisë në mes të pandemisë sepse do të ndikojë negativisht në besimin e qytetarëve. Ne jemi për ta kthyer këtë besim, ne jemi për të krijuar prap urën ndërmjet qeverisë legjitime dhe qytetarëve dhe që së bashku të tejkalojmë spari rrezikun për shëndetin, e së dyti edhe për ta rikuperuar sistemin ekonomik dhe ekonominë në përgjithësi të Kosovës, e cila sigurisht që është dëmtuar një nga e kaluara e korruptuar e kriminale
e qeverive të cilat kanë shpenzuar pa kriter fondet publike dhe nga ana tjetër edhe nga restriksionet që kanë qenë të domosdoshme gjatë kohës së pandemisë. E kuptoj. Zoti Hoti në fakt ka paralajmëruar një ekip për bisedimet me Serbinë dhe ka kërkuar që të gjithë partitë politike të jenë pjesë e atij ekipi. Do të jetë vetëvendosje apo jo? Zoti Hoti besoj që duhet të kërkoj konsenzus për brenda partisë tij. Në mënyrë sharlatane e të papërgjithshme, LDK-ja largoi zonjën Vjosa Osmani nga Këshilli i Përgjithshëm dhe kryesia e LDK-s, njeriu më i votuar në zgjedhjet e 6 tetorit, e cila dhe barti përgjegjësinë për premtimet që u kanë dhënë elektoratit, dhe unë mendoj që LDK-ja është para përplasjes kritike brenda vetës saj për çështje ekzistenciale të partisë. Kjo rrjedhimisht tregon që Hoti nuk ka asnjë mbështetje për të hyrë në tema tjera të rëndësishme dhe për të ftuar lider kredibil duhet të jesh lider për veten, dhe unë mendoj që zoti Hoti përveç që nuk është lider, është një manipulues i situatës dhe një përcjellës i sinqert i agjendës së Thaqit që ka sjell Kosovën në një krizë institucionale e një qeveri ilegale pa legitimitet. Mendoni që nuk do të ketë tani bisedime me Serbinë? Mendoj që në pozicionin ku është Kosova, në zhvillimet me dhomat speciale gjykatës dhe me një fitore të thellë çfarë ka bërë Vučići në Serbi, do të ishte gabim jashtëzakonisht i madh që të tentohet që të bëhet një proces i cili, siç thonë, do të bëj finalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kjo qeveri nuk bart legitimitetin qytetar. Konsenzusi politik për brenda Kosovës është i pamundur duke pas parasysh mashtrimet që janë bërë për elektoratin, duke premtuar diçka tjetër e duke bërë një qeveri me 10 zëvendësministra e duke varur nga lista sërbska, që është drejt përse drejti instrument i Vučićit në politikën kosovare. Kjo nga ky pozicion jo i dobët, po pa legitimitet, nuk ka asnjë mundësi që dilet fitimtar për çfarëdo lloj dialogu me Serbinë, dhe gjithashtu duhet kërkuar një bashkërëndim për brenda faktorit ndërkombëtar, sepse nuk mund të jemi, si themi, lev e përplasjes ndërmjet Shtetet e Bashkuara dhe Unionit Evropian. Duhet të ndodhë një rikonsiderim i pozicionit amerikano-evropian, që garancioni për zbatimin dhe implementimin e marrëveshjes të vjen nga të dyja anët e Atlantikut dhe të mos ndodhë që njëra anë të shtyje një agjendë dhe ana tjetër të shtyje agjendë tjetër, sepse Kosova nuk ka kohë për të humbur me nënshkrime të marrëveshjeve të cilat e vendojnë në pozicion të vështirë. Mendoni që ka dy agjenda, një agjenda amerikane dhe një evropiane? Po, është shumë e qartë. Unë mendoj që shkuarja e delegacionit me 27 qershor që planifikohej ishte pa evropianët, përderisa evropianët po planifikonin një proces të tjetër të udhëhequr nga zoti Lajçak në Bruksel. Nuk them se njëra apo tjetra do të ishte më e mirë ose më e keqe, por ajo që duhet ditur është se nuk mund të hyjmë me sy mbyllur, ashtu siç është bërë dialogu për 7 vite, me marrëveshje të cilat nuk janë zbatuar asnjëherë, dhe Serbia ka bërë progres në sabotimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës, ndërsa Kosova ka shënuar regres në të gjitha fushat, përfshirë edhe marrëdhënie ndërkombëtare, por edhe jetën e përditshme të qytetarëve, duke mos pas liberalizim të vizave, zhvillim ekonomik të mangët, investime direkte të huaja gati se në zero, dhe është përplasur për brenda me mungesën e zbatimit ligjit, sepse është një klasë politike këtu e cila në vazhdimsi ka qenë mbi ligjin dhe ka vepruar mbi ligjin duke mbrojtur interesat e tyre klanore e grupore në përdorimin e resurseve dhe buxhetit të shtetit. Kjo nuk mund të vazhdojë më, përkundër faktit se për një kohë si duket kanë arritur që të krijojnë një grup interesi kundrejt vullnetit të qytetarëve, duke rrëzuar qeverinë Kurti, edhe duke si thash, shembur edhe rendin demokratik edhe kushtetues në vend. Mirë po, sigurisht që kjo gjendje është e paqëndrueshme dhe ne patjetër se do të shkojmë në zgjedhje, aty ku vendoset me votën qytetare. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit edhe juve.